Gjithë projekti kam fillu rreth 2 vjet e gjysmë apo nej. Më është dashur një kohë pak më gjatë, sepse kam zgjedhur besoj një njeri që besoj është më i fuqishëm në botë, presidenti i një shteti e përfaqëson një popull dhe dy popull në mes vetë, si populli amerikan dhe populli Kosovës jemi shtet miq. Dhe duke falendëruar për shtetformimin e Republikës Kosovës, ka qenë ideja t'i falendojmë me këtë mundësi që kemi. Ditën finale në është dashur 10 orë dhe 10 orë gjysë ta finalizojmë gjithë projektin, po janë 4 lojt të artikove që janë shpenzu për mozaik, është misërin, tri ngjyra i bardhi, kuqi dhe portokalli, orizi, farli, dilit dhe groni.